Varfria nuk është opcion, shteti policor nuk është opcion, mos luaj me durimin e popullit, mos luaj me bukën e fëmijëve dhe me të ardhmen e tyre. Shqiptarët nuk i ngop dot me propagandë dhe me reklama qeveritare. Shqiptarët të thonë sot që këtu duan punë dhe dinjitet. I kërkoj solemnisht qeverisë Rama Meta nga ky shesh në emrin tuaj. Mos e bëm më të vështirë jetën e shqiptarëve. Mos e rrit çmimin e energjisë elektrike. Mos i rrit taksat. Mos i rrit aksizat e karburantit dhe mallrave tjera të konsumit. Mos i rrit tatimet mbi të ardhurat dhe tatimet e qytetarëve dhe kursimet e qytetarëve. Mos i rrit po uli shpenzimet qeveritare. Mos i uli investimet publike. Mos i jep oligarkisë parat që a merë popullit e qytetarëve. Boll se nuk mban më. Hiq dorë para se të jetë vonë. Kur nuk përmbush kontratën, nuk largohet qytetari, nuk dhunohet qytetari, nuk bie populli, por jepet doreqa ose rëzohet qeveria.